Super League. Malisheva Dugajini fillon këtu, të parë që luajnë me topin janë mysafirët. Tani Rapuca përsëri gjen Pirën Munçia, Drilon Azrolla i goditja. Ka pritur. Provon goditjen Aliu përsëri në vend është Kenan Agjomza. Eku i libruar totalisht skuadra Dugajinit, Munçia tani Rapuca. E lë topin në zonë, çfarë rasti? Çfarë rasti ka lëshuar Lush Gavazaj? Malisheva s'poshini çfarë mundësie. Dobët Dugajini deri më tani skuadër tërësisht e qorientuar dhe kjo mundësie ardhë. Ergun Ameti e lëtek Mërlaku, goditja qojë Mërlaku, pret Garshi. Shohem për sëri këtë aksion. Ditja e pritur nga ana e vetëm një minutë shtesë duke se do e kemi. Zylfiu. Mirë lëvizja ti Komutov rasti për Dugajinin Marsley, për sërit e Komutov, mundësie mirë shënimi! 1-0 në sekundën e fundit të pjesës o parë, janë mysafiru që kalojnë e përsi Vladislav. Shohem të për sëritur këtë aksion, Marsley me një asistim fenomenal, por duhet vlerësuar edhe Ukrajina si Komutov, që në këtë formë realizon golin e ti të parë në kampionatin tonë. Disa jo pasi kishte shënuar në kuadrë të kupës Kosovës. Pes lejtarë në zonë Altin Aliu që dhuron këtë arkim të rrezikshëm, të lovia ma dhe goditja, Arbër Shala, hero. E shojmë në pamje të përsëritur, nuk largohet, topi si duhet, Biora sprovon, Shala është aty. Këta pësë edhe flamuri këndit. Janë korneri drejt zonës, nuk është largohet, rrezikshëm goditja. 1-1 para zonë që shka në Liman Gegaj. Vetëm starti i pjesës o dytë dhe kemi rezultat të barabartë. 25 në këtë edicion, shohim markimi e Mustafës, reagimi doptin Brodjes dhe Faruk Bihoras që ka gjetur golin. Qendër mbrojtësi i ri Malishevës që arrin të shënoj në këto momente, për të rëlloj Tolaj, mundësia për të Tolaj, Preta Gjomza, afer golit të dytë Malisheva. Shohim përsëri goditjen e Armendolgu, Sobovale. Shohim Sobovale. Provon pasimin i mirë, është mundësia! Çfarë rasti! Shohim përsëri Sobovale. Me të vërtet i ka dhënë një infuzion e Mitrovica zit në e përsi. Ilja sa Zylfiu. Mundësia për të Zylfiu. Komutov vjen një arkim drejt shtullës, së dytë rasti! 2-1 Dugajini për sëri në e përsi është Marsley. Koalishine Eliasazi Viu Komutov që më herët që në e tani asistën për asistuesin e ti në fundin e pjesës o parë. E një kombinim tjetër mes Komutov dhe Marsley. Sukses shëm. Arbër Pira. Nësja për Malishevan Pira. Qojmë kjo goditje. Super. Kenana Gjomza. Intervenim fantastik i portierit të Dugajinit. Një e majtë potente. E do të kemi edhe një karton tjetër të vejë për shak të vonesave si shduket. Për vëndon dishja Dugajini me 3 pik të arta.